Kompetenca të shefit të MPP-s për ndryshime kadrovike në polici janë pengesa kryesore për negociatorët e përgjinës. Opozita kërkon që ministri të rikthejnë kompetencat e marra që kanë të bëjnë me ndryshimet kadrovike, ose për derisa funksionon qeveria kalimtare, zbatimi i ligjit për MPP-n të prolongohet. Profesori universitar Vanço Pivovarov, i cili ishte pjesë ekipit të ish-ministrit të brendshëm Oliver Spasovskit, thosë se ministri ardhshëm në qeverinë teknike i cili do të jetë në pjesët e radhës së opozitës nuk do të ketë kur far kompetencash dhe një herëzi do të ketë duart e lidhura, sa i përket kontrollit të listës gjedhore dhe parandalimit të paregusive zgjedhore. Kjo është zgjidhje vetëm për të arritë qëllimin, kurse kjo do të thotë kriminalizimi zgjedhjeve. Ndërkaq, ministri i ardhshëm, i cili do të emërohet në qeverinë që do të formohet pas zgjedhjeve, do të ketë kompetencat e vjetra dhe për vendimet kadrovike nuk do të vendosë qeveria. Nga sindikata policore maqedonase thonë se nuk ka asgjë kontestuese në këtë ligj, por sipas tyre, ai i cili do të vinë në këtë pozitë duhet të mbajë llogari për kuadrin që do të gjejë aty. Gjegjësisht politika nuk duhet i prek profesionistat. Generalno i konceptualno, shikuar në mënyrë të përgjithshme dhe konceptuale, kjo nuk është diçka e re. I njëjti parim zbatohet në Evropë dhe në botë. Dhe diku ministri ka këto kompetence, diku jo. Ajo që ka shumë rëndësishme është se ajo që do të vi, duhet të mendojmë çfarë motivi do të bëjë ndryshimet e caktuara. VMRO-DPMN dhe BDI janë propozues të ndryshimeve ligjore. Sipas ligjit të ri, sekretari shtetror i MPB-s në të ardhmet do të emërtohet nga qeveria. Pas propozimit paraprak të ministrit përkatës e jon nga zyrtarët e lartë të ministrisë, ndërkaq nga shumica parlamentare thonë se këto ndryshime po bëhen në përputhje me standardet dhe direktivat evropiane.